Kryetari i Partisë demokratike shqiptare me ndutha që i sot në selin e partijës realizoj takim ambasadorin e mbretërisë o Holandës në vënd të Wojter Plomp. Në takim është biseduar për krizën politike në vënd të dhe pikpamje të Partisë demokratike shqiptare për te kalimin e kësaj situate, si dhe për temat të tjera në interes të përbashkët. Kryetari tha që i potencoj se prioriteti i Partisë demokratike shqiptare në tërkët të e proces ka qenë dhe vazhdojnë të jetë organizimi zjedjeve të lira dhe demokratike politike, kur do qovë që të mbahen ato me të vetëmin qëllim e eliminimin e paregullësive të dëritanishme, si që janë vjedhje votave dhe falsifikimi rezultateve. Kryetari tha që i mëtej teksoj se që ështje mos realizimit të të drejtave të shqiptarve. Akoma nuk është pjesë i dialogut dhe kjo vazhdo të jetë shqicimi kryesori partijisë demokratike shqiptare. Kryetari tha që i sigurojë ambasadorin plomë se partija demokratike shqiptare do të vazhdoj të jetë pjesë e proceseve demokratike dhe perspektive se euratlantike të vëndit dhe se do dhe projë vëqishëm për të ndryshuar këtë situatë rëndë në Macedoni. Ambasadorin bretërisë Holandës u i tërplomë Trump theksoi se vendi i tij përkras zbatimin e plotë reformave në vend, si dhe vlersoi lart përpjekjet e Partisë Demokratike Shqiptare në këtë drejtim.